Hira është një nën produkt që përfitohet nga prodhimi djathit. Në varësi të teknologjisë së prodhimit, klasifikohet në të ëmbël dhe acide. Përgjithsisht, hira acide është nën produkt që formohet nga prodhimi djathrave të butë, ndërsa hira e ëmbël është rezultati djathrave të fortë. Përbërja dhe cilësitë e hirës janë të varura nga teknologjia e prodhimit të djathit dhe cilësia e qumshtit të përdorur. Qysh në lashtësi, ajo është përdorur në mënyrë empirike për kurimin e disa sëmundjeve të tilla, si tuberkulozi, problemet e aparatit tretës, apo dhe lëkurës. Me zhvillimin e teknologjisë ushqimore dhe njëkohësisht ndërgjegjësimin për produkte të shëndetshme dhe më pak të përpunuara, hira është vendosur në qendër të vëmendjes si një produkt që premton në aspektin cilësor e padyshim ekonomik. Përbërësi kryesor është uji, i cili përfaqëson një volum prej 93%, gjithashtu në përbërjen e saj gjenden pothuajse 50% e elementeve që gjenden në qumësht. Ajo konsiderohet një burim shumë i rëndësishëm proteinash, të tilla si alfa-laktoalbumina dhe beta-laktoglobulina. Në literaturë sugjerohet se konsumimi sasive deri në 1.5 litër hir është mjaftueshme për të siguruar sasi ditore të nevojshme të aminoacideve esenciale.